TerraForce. TerraForce është përgjithmonë e zbatueshme. Mbi 20 vjet, teknologjia e fundit jugokoreane e akupunkturës kryen këto shërbime: dhimbjet e kokës prapa kokës, marramendjen, çdo lloj të migrenës, syt, mishin e dhëmbëve, dhimbjet e fytyrës, paralizat e fytyrës, dhimbjet e veshëve, tensionin e lartë, tensionin e ulët, diabetin, sulmin e tru, gjakderdhen e pengesat e të folurit pas sulmit në tru, sëmundjet e përgjithshme, stresin, neurozën, pagjumsin, si dhe shumë shërbime të tjera. Çdo familje nuk duhet të jetë pa këtë aparat modern. Mund të porositni në çdo kohë në Institutin Hipnomet Prishtinë. 044-134-621 ose 049-718-4233.